fshishëm, por që gjithsesi bëhet viral. Po kjo shumë shpejt. Duket ky është mekanizmi që ka zgjedhur për të shmangur dhe dhënien e llogarisë. Që duhet që të jemi analizës thellë. Këtu kanë gjetur sepse politikanët sot të duan të futin bëj 100 gjëra, prandaj politikani duhet të jetë idealist, duhet të ketë disa parametra për të drejtuar. Pse ndryshe nuk është ai e di kush janë politikë, ata njerëzit shqiptar, se në gjithë botën, po veçanërisht këtu, që shqiptarët janë një popull që nuk merren shumë me veten e tyre, nuk shikojnë për te pragu të shtëpisë. Janë zgënjur nga kjo gjëna dhe i kanë bjen shkurt, të ikim, thonë, sepse drejtësi s'ka. Mirëqenia s'ka, këta po na gënjej, janë lodhur. Do, këta i ki ka realizuar të gjitha, edhe faktorin ndërkombëtar ka ma gjepsur. Se ne i marim faktorin duhet tjetë. Ma gjepsur apo... I ka ma gjepsur, ja ta spjegoj ju. Se ne u referohemi shumë që janë ndërkombëtarët, që janë që sekretari shtetit, që është një ambasador, që kulture kanë. Ne, shko, ata nuk janë udhëheqësit e popujve, ata janë vendimarësit e popujve. Ata janë njerës që nuk e kanë identifikuar ende Edi Rama. Se i mashtron i josh me ato pikturat me atë sjelljen formale që ka dhe një ekzibicionet që bënë. Dakor, po është po kjo qeverisje e cila po prodhon... Urdhro. Nuk besoj që të jenë më të mahnitur mbas. Këto po pyetë, janë të mahnitur apo se janë më të mahnitur? Ata janë mahnitur. Shiko, fakti që ai qëndron ka gjatë, unë këtë përfundim kam. Pa i qëndron ka gjatë se në kraun konsumuar... tjetër s'ke akoma opozitën të amam. Cila opozitën amam? Opozitën, po pra, ndaj opozitën... E ndërtoj opozitën që deshi, zonja Nika, sepse do të përqarë e bërë. Shiko, një projekt të tilë, propozin e kishte ai, a se imaginon dhe do të kush, sa është krijuar shteti shqiptar, kjo e krijetari një shteti të fut në kurth opozitën. Pastaj, ne kemi dhe në kodin zakonor. A i që thotë që ne nuk duhet të shajim njëri tjetëri në anglisht, punon të 100 kundra opozitën. E kujtja merë dhe mëndja ati se do vinde një megonigal drejtori një i CIA, i FBI-s, ku dhe ai do bë...